Autoritetet serbe kanë deklaruar se pasaporta e gjetur në makinën që u përdor nga autori i dyshuar i vrasjes së policit pranë kufirit në Bosnjë, mbante emrin e shtetasit kosovar Ertan Hajrizi, i cili jeton në Gjermani. Megjithatë, pasaporta në fjalë është denoncuar si e vjedhur nga Ertan Hajrizi. Dokumenti sipas mediave serbe dyshohet se është marrë nga vllai i tij, Faton Hajrizi. Ky i fundit është një emër i njohur në Kosovë dhe me precedent të theksuar kriminal. Ai ishte në kërkim pasi është dënuar me 25 vite burg për vrasjen e një ushtari rus pjesë e misionit paqëruajtës në Kosovë, 2 dekada më parë. Hajrizi u arratis nga burgu ku po vuante dënimi në fillim të këtij muaji. Sipas policisë së Kosovës, ai shfrytëzoi çarçafët e shtratit, të cilët i lidhin në radiatorin e dhomës ku ai ishte vendosur. Faton Hajrizi është një emër i njohur për policinë e Kosovë pasi e ka dalë mban që të arratiset plot 9 herë nga burgjet e vendit. Madje të sfidoj dhe autoritetet përmes videove të postuara në TikTok.